Prej vitesh shpëroi Zaranikës si shtrirë në pjesën perëndimore të qytetit Elbasanit, është kthyer në vend grumbullimin e mbetjeve urbane. Banorët e shtëpive anës tij, por edhe firma, dyqane, lokale të ndryshme kanë zgjedhur rrugën më të shkurtër për t'i flakur ato në prua. Veç se ndotjes që shkaktojnë këto mbetje gjatë stinës së dimrit kur niveli i ujit shtohet, ato rrezikojnë edhe daljen e ujit nga shtrati. Populli nuk është tamam i ndërgjeshëm, sepse merr qesat edhe jetë brenda në Zaranik. Shumë herë Zaranika ka dalë jashtë shtratit, saj se pse pengese këtyre mbeturina. Ky problem mbetet shqetësues edhe për drejtorinë e bordit kullimit në Elbasan, pasi mbeturinat brenda shtratit kanë shkatruar argjinaturën, duke shkaktuar përmbytje gjatë dimrit. Ai thotë se shumë shpejt do të nisë përforcimi i digës së përrojit. Ne kemi kërkuar investime nga ministria dhe këto ditë presim që të jepen një investim për përforcimin e digës së përrojit Zaranikës, e cila do themi është shkatarruar dhe duhet ndryrë në mënyrë urgjente. Për zotin Xhelili nuk mjaftojnë vetëm këto ndryrje, për të mbrojtur nga ndotja dhe përmbytjet ai u kërkon banorëve që të tregohen më të përgjegjshëm.